Lașul de zăbuta mi-a profundit în și cei că n-ai deșoice privești pe Doamne, în Tuăi, că prășuntesc de capul Dumnezeu. Iubineți de Tii, Cardinalii Dom, Ernest Simon Nitrășan. Të dashur besimtar, sot është një ditë shumë e veçantë për secilin prej nesh këtu të pranishëm. Na ka bashkuar Krishti në Eukaristinë e shejtë. Kemi marrë bukën e jetës, jemi ushqyer me fjalën e Tij. Mesha është burimi dhe kulmi i jetës së krishterë. Çdo gjë tjetër është më e vogël. Prandaj, në vogëlsinë tonë, dëshirojmë që ta falenderojmë për praninë e Tij, Eminencën Kardinal Ernest Simon Nitrășan. Vëllezër dhe motra, të gjithë ju që po na dëgjoni nëpërmjet Radio Maris në Facebook, dëshiroj të bashkëndajmë me ju një pjesë të dëshmisë së domërnesit në Tiranë përballë Papa Franciscut. Me datën 24 vjetor, domërnesi thot sa po mbarova kremtimin e mesës së vigjiljes së Krishtlindjes në fshatin Bërbullush të Shkodrës. Më vinë 4 oficerë të sigurimit e më paraqesin dekretin e arrestimit dhe të pushkatimit. Më vun hekurat duke mi lidhur krahët pas shpinës dhe duke më goditur me shkelma. Më futën në makinën e tyre, nga kisha më quan në dhomat e izolimit, ku më lanë për 3 muaj në kushte çnjerëzore jetese. Ashtu të lidhur më quan të hetuesit. Krye hetuesi më tha, ty do të varin në litar, si armik, sepse i ka thënë popullit që të vdesim të gjithë për Krishtin, po që nevoja. Mi shtrënguan hekur ata që fort në duar, sa që gati me penguan sistolacionin e zemrës, e gati pa të vdekur. Donin të më bënin të flisja kundër fesë dhe kundër hierarkisë kishtare. Unë nuk pranova asgjë. Nga torturat rash gati i vdekur. Kur e pan këtë hetuesit me liruan, Zoti deshti që të vazhdoja të jetoja. Eminencë dashë, edhe ne falenderojmë Zotin që ti ke jetuar dhe sot na jep dëshmi të gjallë për fenë e madhe që ke pasur dhe ke për Krishtin. Prandaj me një duar trokitje të madhe e përshëndesim. Ta shëftoj eminencën e tij, na drejtoj edhe dy fjalë për shëndetse për të gjithë ne këtu. Thro, shaj dhe shpallë, dirigendi më zdev, omi u kërpajat e në borë. Gjithë njerës me që duhet me dërëtet madhën zotë, gjitha vepar dhe ty në këthejnë të mirën të marë. Ashtu dashnia hiri shëtnus i të mazët e zërës bekuve që gjithka ka nëllë për 18 bashkë me ushteri që isha dhe matë mërshme ko është tajin të atërë që një altë i zërës më falan jetën shtetën. Gjithka vepar e dashnia i të mazët. Jo për me, unë jam para bashkë të tjertë. Që a thëmë për me shqitë manë,
se jam e përmu këtë më shajtë. Kjo a fakt reali. Se që të tyne njerëzme ku të tjenë botë, Krishtë zëtë më është atërën. Në është a përdel pak jashtë temet, për me e kuptu të gjithë. Krishtë ka të atë qafën për 8 miljard njerëz që janë sëtë. Katolikë, musulmanë, hebrejë, panteistë, estofetë, për qëtë njerëzimin, a babë i ma njerëzimit. Por me kushin që nërzeshë dhe arsyja i prej njeri që thbonë me banë ligjën e Zotit. Po së përtej këtë ishë, ka pakëzimin e dëshirit e i hapën dyrët e vërmës parrinqit. Duhet me ditanë këmë. Para si me më arrestu, ma që përkeni qështë dy fjarë me folë, praktikoshëm divësion shajnë shtënungë, të më të matët e shtënotë. Ishe i dëteru, me thamë ishen dytë nasë. Të në popullë i barbalushit, i majtë fjushit, ishen të gjithë popullë i për në meshë natën dy. Të lutë madhë zëtë në për bate, për shi, e sikur e dini vesë në tanë shqiptarë. Në momentin, në qasën ku në altëshëm osën e kovit krishit, ftyrë është në notë, në është në kush e më të majman për barburushet, qitë lëtë përshënësh, djesë, kush e zverë të shqyhu mu e ta në popullin. Unë e pala mija, e shqyshën mija, po për urti që mos me folë gjana, që mos habitet kush, që më të qenë vërteta, popullin të anë të në pa, 5 ditë, e tha i preshvit, edhe kanë Ernest Shova, ata që mund të majnë mënë, e pak në mytin 80 me ampulje Helmuse, kështë notu, edhe shetënorën e shenë shtanon lash, që është shetënorën e mamadë shëpin që ti idhjo. Në variantin e dytë, po shenë shtanon ti idhjo qita. Ishtën kanë tre shkencetarë të mlaj për Istanbulët, elektronikës, kibernetikës shqiptarë. Njani djali tjene, e zotë për 4-8, e mjekët e njerit, i thonë, ka maru. E shoshja shqiptare, se kjo ishte Turk, më la farefisin e vetë, për me thonë, lëmë të mirën e funit, mërshin të lejtë. Ajë, ishen koma, po për manë tjene, për shudi, në 12 nasë, para qina vedhe, i thotë, babë, du bukë. Dënë bukë, asë më shumë e pësumë veshve asyve. Për 7-10 qërë, e baba je bukë. I ati, për diku, si është të miratyrshëm, në qërë e mbjenë 5 kile vojëvejë, për me nëjësë para shikëm shumë sakramanë. Me fitilje, e dini jo këne banë. Kjo, thotë Gjemal Kanani, në ashe mund të mani vanë në shqiptarë, kryetari i sigurimit shqiptarë, mjësis nashme, më thotë, ma që u arrestu ministri i mpërëtës për Shqipaluku, i arrestu më dhe me, të i kanë thotë, se ma gjemanë, të anë popullit Tiranës i kryshqiterit kanë vetë pa mamë. E dishin faktin që i kështë ndonë, dikush thotë edhe dhe qëka tjetër që s'po a thamë se kujtoshin se tjerë tjera. Kryshqë është dhe dinë se kryshqë për në të thanë, të shkujnë marë botën, për dikoni unilin, shërojnë të smutë, njërë në dikut, afer e krisët janë janë. Dë faktem. Arsio që jam arrestu e diri, e para e këthën popët me dek për krisën, i dinon për me mbanë litare. E dyta, kishe ishte vëra presidenti Amerikan John Kennedy. Papa pari gjasht dhe ullën me thënë meshë, tëri meshë, gjithë më shtate posë për shpirën ti, masi i pari president katolik rumak. E treta, ti ban e zhëshizma, dërme rrejtë popullin, dërme ishtin frikin, dërme në bërë damlejt për përshkëtimin, të rirarë. Por, zhoj bëkume, me intimitetet i gini tanë, se janë përdu sa libra, duke se me tashë me shqitman, po ma se po më pyte për faktin, dy fjallë. Ma së dhe djetëve, u banë një revolt, ka kjo, me beshëpadukun që e përshkëtu, me njësën përëtës, në kampë në shpaqë, në minjerë. Unë vetëm ishëm në shtarë, dinimin të në thanë mëmë. Ministri me nësë në fesho shëri, ma flasë për shqiptarë, të se më kuptoni, në qizu filmu të këtë situatën,
e mbrav 4.200 që ishim në spashtë në burkë, e dhe thotë në djekë, do më rënesin 5 gjallët që kena frikë e spashtë. Por jo, për rrana që mund të këtë bandë në kush. Më rrash shpatët, ma zlët djetëve, në pështonë të zohet dukume, për dytën të herë, për pushkatimit. Nuk të zanë kohë punë tjera, por që shka ka një vashimësi për katolikët, besnikë të kërishit, kam thënë mesh. Në katunë dhe të i ba, në kanarët e nevojtore, se në këtë me fojnë kishtën, me popullë, që të kishën ditë, që jam të thënë mesh, më kishën varën ditarën. Po, më përët e zohet dukume. Gjithka është mamnia, e dafnia, pa matën, e nësë kërshit, e kërshit zotë mërëvesht, që sot jam 95 vjeç, me përdiku me qëfar shkërshin, këtë është jam në Itali, apo në Europë, anë Amerikë, avantia e të mazët, sesh asë nga e nga. Të më dhejmë i gjithë bashkut, u fëndërëj të gjithë që këndi avë me adhru kërshit, e në fërshit. Kam zë po më sot shit në orë të Italisë apo Gjermanisë apo Francë, Amerikë kudo, në fund të mërish ap egzorcizmin. Egzorcizmi i kam thënë një i devotshëm, djalut, shenjtë shmikar arkangjë, prinsi që forcave qytetore, cila është lutja më forta për me çdo pandemi, që mundën që po mbyt miliona njerëzish. E shenjtë boka, goja, shenjtë shmikar arkangjë i kam thënë, është egzorcizmi që ka formulu shenjtë të papë, Luani i 13, për me uruar në nëmi gjithë nevojtarëve, ku në forse satanike që kërkojnë për me shkatërru familje, shoshnin edhe botën. Po, të keni kujdes që në pandë ollë dhe rastjera, ku e bajnë këtë egzorcizm në latinë e gjithë botë, që e kam 67 vjetë, më të jetë më kush një festinu, e më të hildë në hava, për me majtë që më së të rëzotë e më së të kryllën. Më dhe mama po a bekimin. Në nëmën e Patrës, e Filë, e Spiritu Santi. Për një qëfë që glorëzishëm, që lesëm i Santi, Mikael Arkangelu, defende nështë në përjë dhe vasë për një qëfë për të thatës. A të vasë mund të rektorës të në parëm harë, kënë të arspituarje në kishën që lesëmës. Vejnë e këzirë honë, kërse e së dhe vanë keshën, e të atena djabinë e emi për që magdo. Të kështodën e patërëm sanë i kafën e ratë të keshën. Dhe përkare dhe më pashës o të kota satanë të sopej dhe pësosës, në u të vajt kaptios, dhe në homës e të krizën qire. Ofer nosët për një konspetatismi, o qito antiqë nosë mizirikojë domini, e të përjën të takonëm, se përjën dhe më antikum, kujës dhe abë satë të amberikatën e rastin e bishon së të tukur amtës vendës. E ti në omë domë nosë e Jezë Kristi, intercedent e më kërata virgi genë Maria, beatës apostës për të Paolo, et omri u santis, e sakra la nostra autorità di confisca delle decisioni tra voci fraudes e rappalenti se vuole credere e xurga Deo se ti si fai in tenere miscele se fuga che te non passi che te si fonga se confia se per un tecnico da oggi lei e che c'è che non e fuga di falsa d'arsa vice che le ho detribuito da radio di Davide Alleluia fiat misericordia tuo dorso per scomasso per la sente e che c'è non se si è ogni che mondo spirito ogni satanica potesse ogni cosa infernale avversari ogni sveglio ogni con grazia di volga in nome di virtù del Domino nostro Gesù Cristo, a praticare la fedele a te, Cristo, a pagnare il mondo, condici, a prezioso divino al sangue degli, ne culte la valsa captivos, te ne homes e te credicere, o per il nostro spesso con sfidatismo, uscito antici nostri misericordi, Domini, e da paiente da cuore, un serpente antico, un questo diavolo satano, legato a mità signor Bishop, non seduto antes vendis, e poi se benedici le omnipotenti fatti, se figli, spirito del senso vostro, van sever, Zotë jo mush me hirë, shnetë bekim në mëllushma zë luku për të njetën. Në egzorcizmin që i bajnë, zdo me shqit bandë që janë para krishtit tonë, por për e karmine në Viterbo, ka pa shenetin që në panë vjetë që në bjën nëjmë, për popullin, që i shëronë, që mënë, në që më kushonë që në para pasit të atjerë, e kanë pa në Vatikan, për dhe Mauro, e kanë pa ishë me shqiptar në Polonin, që ofë kushë që kanë kanë me mu, i banë egzorcizmë një mazët, zërë duku me e shërën që banë, e kam pjarën që ashtë formë autoritative. Por, janë shumë që më thrasin për vëndat në nështu ku janë qyptarë italiana atë huja, a për të ishë edhe ime, për zë njeri që ashtë i pushtumë për djallë, që ka djallë e djemë në trukë që jenë njerëzëve.
ashtë për gjithë lënarës që s'kanë fini. E ja ka përësu zërë bekume të gjitha familjeve që nuk kanë pasme deri në 26 dhe edhe pari javët. Në lutë, ashtë feje të tëjnë, ashtë zërë bekume që i banë, e gjënë pari dytë, që mënë. E treta, ata që kanë shmundja, kanë qenë të unë, a shnoshën një në Francë, një italian milioner, një tjetër në Spaj, e shnoshë zërë bekume, jo unë, më zërëboj kushën, se zdo me shqitman të, e njën para Krishtit, e feja gjallë duja, u bashkojnë gjithën Krishtin. Të është i poja, pra, në pas të ora, një atë në farimit kjo filiatik, për shenka pap, që kërkon përpishë me të format, që më kam si Krishtit, me sjallë pashen, me tërlot, një njëzve që huin. Një atë në farimit kjo filiatik, për popën shqiptare, e për ushtarak italian, e për popën italian, që pashe edhe është një këtë kështë në dojnë qarë atë gjithë. Atëm që jemë që jemë, shenë që jemë, atëm e të një jemë, u bërë të një shërë, se jemë që jemë ashtë të tonë, u bëndonë të rëdishme, e të një sa, në në marë tonë, që e pashe në një kajtë të tonë, e Atën që jemë qirë, shajtë nuk joftë e mënyrë, atën e një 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 një, u bërë dhe sajote, se jemë qirë, ashtë në dhe tonë, bukën tonë të rëdishme, e për në dhe sajtë, me në farë fajtë tonë, që i fajtë me në fajtore, e mos në dhe me atë në qirë, për në rëgonë në fajtë në qirë. Falë në mëri, hirë plotë, zotë, Beku je, beku që nga, e beku ma përti përta. Shajtja Maria, marë të sa, lutë për ne, ta shëntirë të bërë të sotë, ashtë në marë. Kjoftë në mniati, e di birit e shpirë të shajtë, që atë në përta. Bekimin kuatë, itarishtë, se shu ka mozimen. E Signore, si ha për vojë, Benedica Dio onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo. Amen.